një rrezik, elementi kryesor që Partia Demokratike duhet t'i përcjellë qytetarëve është fakti të jetë prezent në terren, duke bërë të mundur ndarjen e deputetëve për zonat përkatëse, si dhe duke identifikuar elementet më të mirë në cilët këto komunitete kanë nevojë për të përfaqësuar. Mendojmë që politika do të jetë më politikë e decentralizuar se një politikë e centralizuar. Do kemi një mënyrë të tjetër të bërë fushatë, do jetë fushata në zona, do jetë fushata e decentralizuar, ku çdo kandidat do ketë një mini program të tij, ku do jetë më afër qytetarëve, do jetë në mënyrë konstante të qytetarëve dhe të përditshmëria e tyre. Me të vërtetë kjo do ta bëj pak më vulnerabël Partinë Demokratike në kuptimin që mesazhi patjetër që do të transmet do përçohet, patjetër që programi i Partisë Demokratike do të përçohet, por ne jemi të bindur që duke zgjedhur kandidatët më të mirë, alternativat më të mirë të qytetarëve, për të dhënë mundësi që ata të bëhen besojnë nga qytetarët, mendojmë që kjo do rrisi peshën specifike të Partisë Demokratike në elektoratët dhe do jetë ajo që do të vlerësohet nga qytetarët shqiptarë. Kjo nuk e bën vulnerabël Partinë Demokratike, kjo e bën më të fortë elektoratin e Partisë Demokratike dhe bazën e Partisë Demokratike, duke e bërë më shumë pjesë e vlerave të këtyre kandidatëve, të cilët do konvergojnë dhe do të pasurojnë Partinë Demokratike. Ne mendojmë që një Parti Demokratike e shtrirë në bazë dhe me kontributet e shumë kandidatëve për deputet do jetë një alternativë shumë herë më e fortë se sa një Parti Demokratike e cila drejtohet, udhëhiqet vetëm nga kryetari dhe nuk ka dhe elemente të tjerë të cilët mund të drejtojnë këtë. Flogert,